Se si jemi të rezikum, e qesh kur ka mjek, lato ka edhe ndotje tajrit. Pa, ndotje shkakton probleme me organizmin, me që janë që i dopë dikush me zemërë, me... Ato, kush e krejnë punën si duhet këtë ditë sotit, as kush, si cili këshirë gjepjat me i mushë dhe hajtë me këshirë punën e vetë. Ma shumë si intereson as kujtë. Po ndihemi të rezikum, pos me të kanë të drejtë, na nuk jetojmë këtu, anë. Këtu anë problemi se nuk jemi këtu. Na jemi përkësisht unë që di ditë edhe sot nëjse shkoj i ki për i. Ka, mendoj se ka rëzik. Po në frimari, ma shumë. Po që gjithë qytetarët jemi të rizikuar nga këndotje, për shkak se cilë pasoja fatale të gjithë ne. Masë shumë të problemet që i kam lezuar në internet dhe në përmedia është frimarja. Probleme me frimarin e shumë të sende tjera. Vështirë është të thotë, por shpresëm për më të mirën e mundshme. Ata e kanë në kompetencë këta dhe duhet të mundohen të bënë më të mirën për ne. Kush e ka hasmon, ma shumë i shkakton, tjetër s'pa di qka me të thonë. Nuk janë të bërë. Duhet me regullu pak mua se është gjybrët, mësë milan në për uthë. Që jo? Ja, njeves në pëngon hiqë më gënë, ne imi në saraj, imi në bojona që të qisë në vazhdu, njërë kushën shku këta. Po, sinqerisht, shikuar nga kënë vështrimet reale, mendoj se ajri në Republikën e Maqedonisë për gjithësi nuk është i pastër, është i ndotur, po tani të gjithë po të regojnë edhe po thonjë se do të marim maza për ta zbut këtë qështje, por si duke të ataj ajo mbejtë vetëm në fjallë. Po zakonisht problemi gjithë njërzimi gjithë shkakton probleme në me organet respiratorike, organet e frimarjes, e tjera. Nuk është turp të pysysh. Nëse nuk kemi ne eksperiencë, ne mund të marim eksperiencë nga Evropa edhe krejtë dhe të marim ato masa dhe ta përmisojmë, se për ndryshe, sinqerisht, kjo është shumë e rrezikshme. Pa, shve treve dhe prezime, zënishtën e së zainteresiren. Ma ishtë zënishtë. Ovoj narod dhe shtë stoj ovdik, në ovoj biton. Pa, ne ose e qëmë bashkë nishtë, po se mëno, le se pak, ne e qisto. Nishtë të nima dhe uspejat, ti e sve lagi se që prajme ova, që prajme toa. Toa previshe koli, previshe kamioni, toa e sve. Pa, ne znam toa je. Ja živem vë selo, toa e kënesne dobro sega za sega. Pa, vidite, se kogash bil taga dhe në vozduhut, ne samo sega. Секогаш, само што сега го мериме, ја мериме загаденоста, иначе Скопје е Котлина и секој пат е така. Па, тоа брзо не се решава, тоа треба време.